Drejta. Vetëm këmbët kush e lënë jashtë. Nga dollapi. Siç duket është tu provu në i fore. Unë e tërheki fjalën e Luaneshës që kom thonë jem ngut. Është tu provu në i fore, Rozana, të fundit tani. Thot, ta provoj erë, thot. Të futem dollap si Gjesti. O, stila, oj motër, oj motër, oj motër, a je tu e po, oj motër, qaq shpejt ke ra poshtë e ke qa ajrin. Ku i qenë këto? A di si Ferrari Noizit? E ke qa ajrin. Si e ke qa ajrin me kry qaq shpejt ke ra. Qaq raket ke ra poshtë. Alloj. Raketa do duket me 19 prill. A di ti qa ko me bo une? Strategjia jeme e radhës. A di ti? Çfarë? Shyre. Ko me hyp nalt, atje e kom kallzu Eglit prom. Po. Që të shkoj unë në finale, a në sen, bëjnë në stil. Thëm, unë e gjuna poshtë me kry. Edhe kur gjuna poshtë me kry, këta mojnë përgjegjësi se unë jam vend punës. 2 milion euro në xhep, edhe jeci. Siguracion shëndetësor. Po normal, normal, to këtone, a kom thy kry? Po, unë 2 milion euro në xhep, edhe ju përshëndes, babi, ju merrni një qini. S'më vynë sen, sen s'më vynë. Ja bëj, e thej, komën e thej. E thej, ja një ikën komë se dhe... O, të gjithë shkish. Ha, loj pa. Seriozisht. Vallaj ti e bën. Kush? Ku, o po do, ko të më shesh që ta shtu vjerë që atje, të kanë zëj. Ha, loj, ko të vje vllovi ma të ka zëj. Si qa bëhet kjo? Alarm. Ju, o mëre. Unë më pakon si ti kisha gjetë një strategji, seriozisht, qështu s'kisha nejt, ju, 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 ju. Ja. Strategjitë e tuja, aman. Jo. Strategjitë e tuja... Isha kap për floksh. Pyt Jozin, pyt Jozin se ka bo dhe këngë për strategjitë. Shikimet e tua, strategjia ime. A, zemër. Ai është një strategjive këtu. Jo, s'kryefjala. Unë kam shumë menime, unë për qëtu i s'dal pa fitu. Jam kryefjalë pak. A e thej komën a dorën, ty mos të intereson. Nashta fitoj edhe ma shumë. Ku e din ti? Sigurimi shëndetësor. Faleminderit. Ani me pakon Zvicër, në Gjermani. Kë, kë, 10 milion euro. Ku është? E mër budall. Po kur i kisha shku dhurata dorës, tani ja kisha dridh këtë vendin. Tani isha thonë, tani ajo ma kish lyp mu followin. Budalla. Ndryshon jeta. Rre, rre, rre si, si, si qyqajk. Si qyqajk rre. Qyqajk. Si qyqajk. Qyqe. Si qyqe. Si qyqe. Je met, a din, je met në pemë, diqysh vetë. Po vetë kam qenë gjithmonë. Unë s'kam bërë as lidhje këtu, as paterica në krah s'kam patur t'i përdor, t'i përdor, t'i shpërndaj nëpër shpi, të marrin informacion, t'ia fus gjumit pastaj. Ju kot rrini këtu. Vetë kam dalë, vetë kam luftuar, vetë kam jam përballur me njerëzit. Gënjej njerëzit, gënjej. Edhe prompt kallzon krejt sa ke luftu. Atë që isha asistentja jote. Unë s'kam bërë as lidhje siç ke bo ti. Atë që kam qenë asistentja jote, pse thua kështu gjërash? Atë kam qenë asistentja jote. Se të kom po emocionalisht keq. Se unë ty A, po më me the po të ta mua, nxij ymin. Asistente është tjetër gjë. Unë, unë kam qenë Po asistentja ti e jote. ku ku me është tjetër pakonën gjë. e gjendje Po tona, ti pse çam me kishe bo kur ti mu? isha unë asistentja jote, Po, çfarë të po, bëra? po, po, çam Prime kishe ke bo folur ti mu? shumë për mua, Po Danja, Kingi unë ka flija pas flisje mëshirë. prime. Flisja unë për Po, ty. flisje në prime ti, për mua unë të lija të paktën. Egli nuk flas me fol. Ka pas mundësi më Rozana, kjo Rozana s'ke shans, herë se Rozana Nuk ka dritë qerpiku kësaj gruaje. S'të lë fare. Pra unë atë kam S'të lë as dashur. hapësirë të flasësh. Atë kam dashur, të flas në prime për juve. S'ke, nuk e Okej, le të dalim Atë ke jashtë. bërë. Çfarë të Le të më gjejnë kur kam Atë ke folur bërë, unë për ty, Danja. unë kam thënë atë që kam menduar Po, në për tek ne. fjali për ty. Për ne, gjithmonë.